Rritja ndjeshme e rasteve që rezultojnë pozitiv me virusin SARS-CoV-2 është duke u ndjerë edhe në institucionet arsimore. Për shkak të infektimeve masive, gjimnazi Irakli Tërova në Korç ka rikthyer mësimin online. Drejtori i gjimnazit shprehet se përveç rasteve të mësuesve të infektuar janë edhe nxënësit. Sepse kemi infeksione tek nxënësit, numër jo shumë të madh, rreth 10%, por kryesore është sepse kemi infeksione në stafin mësimor, ku nga 11 mësues ose personel mësimdhënës, 5 janë të infektuar ditën e djeshme, duke bërë dhe analizat, kanë dalë pozitiv. Duke parë dhe qëllimin për ruajtjen e shëndetit të stafit dhe të nxënësve, kryesisht të nxënësve, shëndetin e tyre, menduam të kalojmë në këtë skenar. Në të gjithë qarkun e Korçës, sipas të dhënave zyrtare, janë aktualisht infektuar 699 persona. Ministria e Shëndetësisë ka deklaruar se rreth 90% e stafeve të shkollave në arsimin parauniversitar dhe atë të lartë janë të vaksinuar tani më, ndërsa së fundmi po vihet re edhe një rritje infektimeve me smoshave 15 deri në 18 vjeç.